Berisha tha dia me përqindje. 30% unë, 70% Berisha, 50% unë, 50% Berisha. Pra, ishte një dualitet, themi, ai nuk pati kur këllqe të ndërtonte strategjinë e tij, vizionin e tij, frymën e tij. Shiko, un kam dy dyshime në këtë që ti thua. Një thua që ai nuk kishte këllqe. Un të pyta edhe pak më herët, arsyeja pse? Sa i përket temi vizionit, jam dakord me ty që ai nuk ka vizion, sepse po e tregon dhe me veprimin e fundit. Zoti Berisha, i cili e bëri këtë akt në ditët e tij fundit pushtet, kur tha kam WhatsAppin, ju kujtohet, a që nga kam WhatsAppin tim, tha, më shkruani mua, tha, për çdo problem. Ky ishte Berisha në fund, në perëndim pushtetit të 8 vjeçar, super i konsumuar. Ndërkohë zoti Basha e bën sot tot, më shkruani në WhatsAppin tim që nuk është as i veti. Se këtu është problemi, është WhatsApp pa emër. Ku thotë më shkruani mua dhe më propozoni thotë emrat e kandidatëve për deputet. Pra, unë nuk jam dakord që ai nuk i ka këllqet, ja, por jam dakord me ju në atë që ai nuk ka vizion. Sigurisht ai nuk ka një vizion, ai thjesht për mua ka qenë një papet i zotit Berisha dhe vazhdon të jetë i tillë, pavarësisht se zoti Berisha nuk e konsideron, nuk e ka më fare në konsiderat. Por ai vazhdon të jetë i tillë pasi nuk prodhon asgjë. Por un kam vetëm një pyetje për ju. Se këtu pastaj është raporti me të vërtetën. Dhe raporti me vërtetën jeni të gjithë keq. Ti kandidove kryetar Partisë Demokratike duke e ditur shumë mirë, besoj unë, duke ju njohur edhe në distancë, duke ju vlerësuar në distancë, duke ju vlerësuar edhe gjërat që po thoni tani, pasi ju po dini hapur kundër zotit Basha sonte. Që ju e dini shumë mirë çfarë ishte zoti Basha, nga pipamja e produktit politik. E megjithatë ju i legalizuat garën e tij për të rikthyer, duke ditur shumë mirë që ai do ta merrte atë garë. Pasi ai e kontrollonte aparatin. Kisha si vogël dyshim. Pra ju dolët dhe kandiduat dhe themi ja legalizuat garën. Kjo e parë, por për më shumë, apo dikush mund të thoshte për më keq, ju pranuat të jeni në strukturën drejtuese të tij. Kurse normalisht, në momentin që ju humbët atë garë, minimalisht duhet të thoni, ok, unë nuk pranoj asnjë post në temin e administratën tënde politike, po do të rri këtu dhe do të pres këtu edhe të këdorim me mendimin tim real siç e keni ju sonte. Ju pse, sepse e di kush ka një hapësirë zoti Basha. Ka një hapësirë që të mashtrojë në mënyrë sistematike dhe shpesh herë njerëzit. Dhe ju nuk keni njëri ju i parë që unë të e bëjë këtë temë. Ju garantoj që me mua nuk e ka bërë dot. Dhe në qofë se unë jam këtu, unë jam që me gjithë se në kushte absurdi, në kushte krisist pa barabarta, mesajji, alternativa që përpoqat për cilja tek popullit demokrat, gjetin bështetjen e diku zyrtare, 1820 vota. Po nërkoj që a i morim duke 16.000 votat, mori? Diku ke 16.000. Dushka e tjetë? Nga 25.000. Pra e bje që këtë margë më shumë se 10% të votat vetë atyre... Më shumë se 10%. Dhe në rreth... Nërkoj që votat i numëron dhe vetë, a? Dhe në pikërisë, pra. Dhe në qarqet saktuara, si mirë dita, dhe në që ka një ashtë, dhe në që mua më intereson, dhe në është më përket, si të thuash, dhe në një ashtë antikomunizmi dhe konservatorizmi të theksuar, unë mora diku ke 33% të votave. Pra, unë... Dhe që, në faktë, reflektohet dhe në sondajet e jashtë, dhe që të regojnë praktikisht... Dhe unë e konsideroj si detyrim, edhe nuk mund t'i braktisë ata njërës, edhe ndonë se nuk i njo. Nuk i njo dhe nuk kam pasur as fatin t'i takoj, por rasisht u ka shkuar fjale ime, ka ndëgjuar fjalen time, mesajin tim, jo sepse unë do t'jem shpëtimi, unë do t'jem mesia që do të nëzjerë të popull të rastapitur në përshkret tjerë. Njëzët ta nevojde për dikoj që në fletë në normalit të tjerë. Unë u përpoj që ati isha i dhe isha i që u dhash një alternativë. Unë lash aty alternativën time dhe pranova t'jem këtu me gjithë se mund të kaloja si Maqo Lakrori apo si shumë personajët tjerë me dritje dhe tyre, pa dashu t'i fyje absolutisht. Ndeta këtu pikërisht që sot të mund të them këtë. Nëse unë nuk do t'isha në këtë pozicion, nuk do t'kisha atë kualifikim cilit ju e përmëndët në fillim të kësaj bisede, antari kryesisë, sekretari departamentit për ndjekur politik, me shumë vështirësi që unë do të mund t'isha sot këtu, me ju. Të vazhdoja të thosha të vërtetën time. A jeni sigur që do t'jeni prapë pas kësaj që po bëni sot? Unë po,
në se zhvendim do marri Zoti Basha, pastaj është diçka që i përket atij. Jemi mësuar edhe me përsekutimin, edhe me përjashtimin, edhe me arrestimin. Ja t'i japim fjalën të përjashtorit përjetshëm Partisë Demokratike, që fatmirësisht është një nga ti e ke 300 çfarë para apo Trago? 300 çfarë, 20 çfarë, 10 çfarë, si duash mund ta. Jo, nuk e di, ti na thuaj se ka qenë. Padyshim që në orët e para part atje bile pashkel në Shqipëri se ishin të dy jashtë, edhe Rama edhe Berisha, dhe kanë erë mbas dy ditësh mbasi ka filluar lëvizja studentore, të themi, se PD-u krijua në 18, u legalizuan 18 vjetor. Kështu që në atë ditët e para ishin këto komisione nismëtare, tira e tira, që mos futemi në element historik, kështu që kam qenë atje pa dyshim, pas e kam qenë drejtim në Degës Tiranës, e tira e tira, kam drejtuar në kryesi më pas gjithë jugun, të themi, mardhenit me jashtë shpesher me Selamin, e tjera, e tjera, deri sa në erdi momenti i linqimit në konferencën e jashtë zakonshme të 6 gushtit, 13 gushtit, 6-ta ishte pretenca, të 92-shit, po, se 6-ta ishte pretenca të Muzeu Kombëtar, ku mblodhë Byroja Politike dhe Komiteti Qendror i PD-s. Se e përro është termave komuniste, kur interpreton një parti që e ke kryuar vetë? Sepse na drejton të një komunist dhe që vazhdon të jetë komunist, dhe për post ti kishtë edhe shumë komunist të tjera të brenda, dhe u më kotë në insistoni merë pasere që të bënim dekomunistizimi, po ishte e kotë. Kërkonim ti që ishin titu i të eroj popullit, i enverit, e tjera, e ishin të kotë atë gjitha, ose për kraja për të përndikur e të persekutuarit me që kemi këtu edhe Gjergjin të asaj shtrese, po ishte e kotë. Dhe ori dhe në atë pikë sa i nëzori jashtë, pas edhe në grevën e tyre të urisë që bënë i nëzori me rahje, etjera, etjera. Kështu që kjo ka qenë një nga arsyet që për të kësuer tek emisioni dhe tema shumë e bukur që keni zgjedhur, në i moment do të quaja të përshtatëshëm, sepse ka arë momenti që, duke e thënë në mënyrë populore, nuk mbanë më ujë pilafi atje brenda për brenda. PD-a ka arritur një situatë skandaloze, mua më dhimset, unë s'kam asë një gjë personale, s'kam asë një loj, i kam pasur shumë për para dhe s'kam futur dorën të qypi mjaltit, i themi, për kundrazi. Por gjithmonë... Mos ka bojë unë kjo duhet jetë nga dalit të juaj dhe të rralla publike? Unë kam dalë publikisht shumë pak që shë vërteta. Referon me pa mediatike, e? Kote e fundit, më bërë disa apele dhe kam dalë më tepër se sa atere, natërish, në 92-shin kemi patur, jo pak, tjetër gjë. Më pas ditë qka, më bas këthimit nga Argentina, kër isha ambasador, kam dalë njerë për koincidencë me Kullurin dhe me Blendi Gonçën, pa që një nga këto historiket e kudrën e tjerë. Që për djetorin. E, exakt. Kurse në aspektin politikë, për këto arsye që thash dhe pikrish, për këto që është thelbi kësaj temet sot, me pra kriza me të vërtetën që ka patur gjithmonë PD-ja, dhe që une kam quajtur në mënyrë figurative nga profesioni i mjekut që ky është tumori që kemi këtu, e kam quajtur brenda PD-s, që së shpejt do japë metastaza dhe do shkatroj PD-n dhe Shqiprinë. Dhe më shtën nga... Pra ti kishë fillimisht katroj Shqiprin, pasaj duket se në fund fare... La pëdën për në fund. La pëdën për në fund. Po, pra po, dhe më shtën shpreja atere që ti si e Kassandra, e tjera, nga vetë sërjo, dhe koha të regoj që a shumë dodi. Dhe pikrish arsua madhore ka qenë kjo, dhe prandaj unë sajrë ka patur mundësi për të thënë të vërtetën, me shkrima me goj, si që është dhe rasti konkret, nuk ja kam përtuar, me gjithë se në disa raste ka patur dhe qmim shumë të lartë. Ashtu si kunder dhe në momente me risk për PD-n, me risk kur të lasë me risk dheri dhe jetë, fjela vjenë munu të caktova në Shkodër që të shkoja ditën kur u vranë 4 djemë të atje. Në prillë të thejnjësht? Po, dhe në 2 prillë. Dhe i dyti, në djesë pas, dha shpirë në dorën time, në spital, e tjera, ose antimitingjet nga më të të mërshme të PD-s. Ndoshta nuk e di, më theshin shpesherore të qojnë për të lënë kokën, më theshin punimenja me atë idealizmin. Si do qoftë, edhe njërë tjetër tek me misioni, unë shfryzoj rastin rrathë par njërë që t'ju bëj një apel të sinqertë të gjitha tyre demokratëve që ndodhen brenda partisë zyrtare, nuk po e quaj të vullës, për partisë zyrtare, me që akoma e ka të shkret vullë dhe atë logo, që të bëj... Me cilën kesh mirë, ju vazhdoni tjeni, apo jo? Ne vazhdojmë, bile unë... Nuk bastoj që jeni me akset të moralit për dësë, apo? Për kundrazi, edhe në këto që janë me fakte dhe i din edhe Gjergji edhe shumë persona që kam kontaktuar gjatë se periudën, kam patur kontakte të afer, ta mbështeta fuqishëm dhe di shumë mirë Bacon në fushatë,
u kontaktova, në momentin e parë që më bëri apel Ali Bey, pa e patur kontaktin asnjëherë më përpara, më tha më na vesh një dorë, po të duar, vajta me kënaqësi, por nuk e mendova që pas një vit e ca, dy vjet gati i zhdukur i futur te Tore Drini, ky zotria i Gjumit, ky do vinte, do dilte dhe do ta, unë si them do ta rimerte PD-n ose do të zgjidheshe, po kam përdorur shpesh shprehjen do ta vithte për drejtimin e PD-s me truket manipulative që ka bërë jo për rastësi, katër e rresht në drejtimin e maestros në trukimeve Jemin Gjana, që me të ndjerin Oldashi, mikun tonë të përbashkët, të cilin e mundi në këtë mënyrë. Unë jam pas shok. Ashtu, e mundi në këtë mënyrë. Në këtë mënyrë, më pas vazhdoj me Selamin, të cilit i kam dal borxhit, atëre dhe i doli fjala ime. Më pas vazhdoj me Treshen. Pas kemi qenë dy. Ashtu. Më pas vazhdoj me ku kemi zotin Kadilli prezent me Treshen katërshe sa ishin këta atëre, ke parasysh që dolën Ipsen Elezi, Argji, Pargji që e futur gjatë me tjerë nesër. Dhe i katërt ishte Zhorxhi. Dhe në të katërt me që e the që të bëhet agresiv ai kur do të kandidojë, ja, aty zgjohet. Po pikërisht pra. Aty kanë parë që zgjohet. Jam shumë dakord, ja vura veshin mirë na sa. Dhe është pikërisht kjo. Kur pash ata njerëzit që kërcënonin grupin e deputetëve, përfshirë zotin Bardhi, në orën 2 natës, tash, po si ka mundsi? Po. Njeriu që fjeti ditën që i numëroheshin 10 votat Ramës, u zgjuan mes natës kur po i numëroheshin, kur po i vinte puna të numëroheshin votat për kryetar partie. Eksakt. Aty kam arritur përfundimin që jo, nuk flen gjumë. Ai gjumin e ka që ta gëzoj. Po kur vjen puna për të mbajtur Partinë Demokratike, bëhet po aq i fortë, po aq i egër sa Sali Berisha. Eksakt. Dhe këtu unë kam atë themi intuitën apo indicën kryesore që midis tij dhe zotit Berisha nuk ka pothuajse asnjë dallim. Eksakt, eksakt. Jam ndaj totalisht njëjtin mendim. Dhe siç po thoja, është moment që se shumë e rëndësishme për mendimin tim, që ata demokratë që janë atje brenda, që nga kryesia, nga këshilli kombëtar, se unë një antar i thjeshtë jam, që si thash vajta dhe votova, mora pjesë në mbledhjen e famshme që bëri te Aslan Rusi, desha të flisnja, po s'më dhan fjalën, dhe më ngeli vetëm ajo baxhi, e kam kujtim atje, i kam dëshmëdri, ky ajo. Edhe aty ta hoqën fjalën. E di këta shumë mirë. Ishte gjë. Ai hoqën. Ja hoqën fjalën. Ishte Gjergji, ishte Zev Ndreka me mua atje, s'më dhan fjalën, ikan nga ora 12 se e pash që ishte një show i pështirë, më kupton sinqerisht, pra ishte prapë një herë tjetër kriza me të vërtetën, pra ishte një skenar që unë e kisha parë stërpar, një film i parë ndër vite, më kupton, dhe nuk mund të beja do të isha pjesë, të isha janë simbioz me ta, të isha pjesë e asaj, dhe që atere, ju thash, ashtu si që më bështeta kur ma kërkuat për këto, pas një lloj interesi, ashtu nga ky moment, ja u thash apur, një pjesë të mirë të kryesisë që i njifja nga afër, edhe i njof, më kupton, që do më kini përbaj sa mundem, me atë zëri në shkretë të tjirë, e tjera, kupton, por kjo nuk është fair dhe shumë shpejt do t'janë djeni sherin. Përveç kësaj, me ko, dhe ako e kam dëshmimtar dhe këtë dhe Kadilin dhe tjerë, ju thash, atë support që deklamoni lartë e poshtë do ketë nga ndërkomtarët, mbajni mend prej meje, që s'ka për ta patur, absolutisht, ato që demonstrojë të Aslan Rusi ishin të gjitha fake, të gjitha, dhe ko e tregoj dhe unë koincidencë u ndrodha rastësisht për tjetër gjë në Washington, kur në State Department, i kam thënë Roland Bekos telefon, atere, më stem në një shpreje tjetër, po i thash, as derë nuk i apën, kupton, për takime që dëshiron të etje tjera, dhe ajo që i vuri vullën më pas, për të mosyrë në intermezzo që ndodhi në interval, ishte vizita e Blinkenit, që din gjithë shqiptarët se që farë ndodhi. Pra me i fjalë, suportin nga ndërkomtarët e kishte për mua, prej kosh, të deklaruar, dhe me thënë që nuk do t'jetë ky personi që do t'i besohet rotacioni në Shqipëri. Dakor, po të gjithë pytje ashtë, janë shumë pytje, sigurisht pytjet janë... Infinit. Pytjet janë pa fund, a mund bashkohet PD-ja, a duhet bashkohet PD-ja, a duhet bashkoheni me Berishën, a duhet ketë një rrug tjetër për rilindin e saj, nga duhet pilloj thoni e të vërtetës. Publicitet, dhe rikëthemi, dhe këto pytje a bëj fillimisht, Bardh Kadillit.